Tori Lindor, i Europës Lindore, s'ka rëndësi qa etimologjie kanë dhe qa prejardhje slave, bulgare, nuk ka rëndësi fare jo. Ajo hyri me dhunë, me plagosit e njerëzish, vetëm pse Zotit Ilal Gjaferi kishte i gjakun shqiptar. Kanë kaluar mbi 5 vite, Po. e njëta popullat ka qenë atje në Maqedoni, të njëti faktor politik, po nuk ishin pasur kurzë, asa, derisa edhe pamjen që unë sa po parashtrova. Ndërkohë sot ai betohet si kryeministër. Kush është vektori, faktori që ka ndryshuar gjithçka? Për faktorin shqiptar në gjithë, sepse kemi dhe Dritan Abazovicin në Malzi. Kjo është politika e Shteteve Bashkuara të Amerikës, duhet të thënë me zë të lartë. Kjo është ajo qasja amerikane për gjithë Europën Lindore dhe për Ballkanin dhe kjo është po e quaj deri metafizika, duke me thënë gjithë ajo filozofia e materjes për të ndryshuar Po. gjithçka, në Europën Lindore dhe për të rivitalizuar faktorin shqiptar. Mbi këtë kontekst, që mbase nuk duket si ka ndonjë lidhje Pra me do të thuaj që Shqipërinë, edhe në Shqipëri është shumë. mbi këtë kontekst ne duhet të ecim dhe në Shqipëri. Pra, mbi udhëzimet e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Edhe në Shqipëri, Edi Rama ka mbi 2-11 vjet tashmë që ka shumicën dhe mundet që ta bëjë reformën zgjedhore atë që ai ka Jo, kërkuar nuk e bën gjithmonë. dot reforme se duan votat, nuk i ka votat. Vetëm po bashkuan votat të opozitës ose të copëzave të opozitës që mund të bashkohen se duan nëse dy mos gabojë. Ai nuk e ndryshon dot reformën zgjedhore. Po pra. Po e bën këtë që ka. E mban këtë që ka. Dhe ai është Okay. shprehur që unë dua këtë që kam. Po, për ne e ka Tashi. thënë djegësi zotin Plumbi, për ne e pyetët, ai tha jemi komod me këtë gjë. Ani duhet gjetur zgjidhja mes opozitave. Tashi, bjem dakord në pse marrë Po, me nuk zotin Çela ke, po. e di me çfarë background i vin zoti Çela, përveç politikës, unë vin nga Juri, backgroundi Juris. jurist. Okay. Okej, okay, është më i avantazhuar se mua, po unë vi nga background i sipërmarrjes dhe e kam çik pik fort negociatën. Unë kur negocioj me dikën në radhë parë nisi me pikat që bim dakord. Pastaj konvergojmë ato që është. A ka pika që mund bini dakord ju të dy Ne palët? bim shumë dakord që Shpresoj që po. po Jo, para ju të dy, se jam i bindur që ju të dy do mund bini dakord. Flasim gjithmonë për atë lart, por duke ne nisur nga ju, mund të jetë një shkëndijë që kur baza bie dakord disa pika, edhe ata lart duhet të bien dakord. Baza jon nuk është shumë dakord, Po po unë nëse ka katër rinj që nga eksperienca, nga eksperienca ime duhen ndryshojnë sa gjëra. të rinj do ta sjellin marrëveshjen, me dhun në kuptimin Në dhunë, në kuptim presion e mirë fjalës. konstruktiv, Imponim. po. Je dakord do të çera që të rinj do të sjellin? Unë mendoj që ajo që tha Zoti Çela në Jo, isha fillim, shumë i lumtur. Okay, perfect. ajo që tha Zoti Çela në fillim, absolutisht unë i qëndroj, i mshoj fort edhe është gjithçka, nuk mund ta ndryshoj asnjë fjalë të asaj që ai tha, unë bie plotësisht dakord. Reforma zgjedhore duhet të ketë alfën dhe omegën e saj, ajo e reja që ne duhet të propozojmë, duhet të ketë një zë univokal të gjitha flukseve dhe grupeve të opozitës parlamentare dhe jo parlamentare, rrithemelimit, Partisë Demokratike Zyrtare dhe grupeve tjera, që të kenë listat e hapura, pra për të hequr kryetarokracinë dhe për të goditur sistemin. Sistemi nuk është se ka krijuar Zoti Rama. Zoti Rama mund ta ketë perfeksionuar, por sistemi në degradim ka qenë që në vitet 94 e vazhdim, në 2008 pati kulmin e degradimit me marrëveshjen e kryetarokracisë që do ta quaja unë Po. dhe listat e hapura, Shqipëria një zonë elektorale që pse ka një rëndësi kjo Shqipëria një zonë elektorale? Kjo ka Shqipërinë në dy kontekste. Në kontekstin që ne jemi 1.400.000 banorë sipas dhënave mbase jo zyrtare të censusit, pra Presim të rezultate për po, parë, po. pak a shumë Po Okay. bim dakord që është e Jam boshatisur dakord. Shqipëria. Pra, ku kemi më shumë diasporë se sa kemi banorë. Për Në të të fundit zgjidhur atë diasporës, problem, patjetër. si do numërohet, si do llogaritet, si do kalkulohet vota e diasporës, me Shqipëria një zonë elektorale e Okay. zgjidhur, siç ka dhe Kosova që është popull Jemi emigrator. njësër. Po, se duhet e hapë dhe zotit qila. Dhe votimi numërimi elektronik pikërisht për këtë që të heqim këta të fortët që numërojnë edhe administratën e instrumentalizuar që numërojnë dhe kalojnë një javë një kuti votimi, jo po nuk numërohet, jo po. Pra, E dim bim shumë mirë. dakord në këtë.